para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Balerini i njohur shqiptar Kledi Kadiun Ja, i cili prej vitesh jeton në Itali, ka rrëfyer vështirësinë të cilën familja e tij po përballet. Ai ka treguar se djali i tyre i vogël Gabrieli ka shfaqur probleme të rënda shëndetësore. Të shumë kanë qenë personazhe publik që kanë mbështetur balerinin e njohur, ku mes tyre ka qenë dhe fituesi Ilir Shaqiri dhe partnerja e tij Emanuela Morini. Kjo e fundit ka komentuar në postimin e balerinit, teksa shkruan se japin përkraje atij dhe se ata si prindër e kuptojnë dhimbjen që është duke kaluar. Sa herë që lexon këto gjëra të dhem gjithmonë në zemrë, sidomos kur për ne që jemi prindër dhe e kuptojmë vështirësinë me të cilën jemi përballur gjithë këtë kohë. Një përqafim për ty dhe forca Gabriel, ka shkruar Emanuela. Sa kaq në postimin e Kledit ka komentuar edhe vet Ilir Shaqiri, forca Gabriel, jemi me ty, shkruan ai. Rikujtojmë se gjatë rrugëtimit të tij në shtëpinë të famshme në Shqipëri, Iliri është akuzuar her pas here se nuk mbështet kolegët e tij, nga Eltion Merja. Edhe Oni Postina ka bërë deklarata të shumta për të, duke thënë se ka qëndruar nën hijen e Kledit Kadiut.